diçka që merr shumë vëmendje tek dukja jote është edhe tatuja. Tatuazh. Po pse kjo tatu? Me thënë drejtën ka pëlqyer gjithmonë, edhe tash po bën 4 vjet që e kam. Mhm. Edhe nuk është e kam bërë me paramendim. Do me thonë, një nështë ta një vjetë e kom menu vetën me që të tatu në fëtyrë, një ditë kom shku e kom bo. Edhe pse nështë ta është kështu pak shumë ekspozume fëtyrë, po mu më pëlqenë, ka pëlqy gjithmonë edhe halon më pëlqenë. Pse Notorious? Ska në i kuptim kështu me tregu drejtë. Thjesht adin motivet pse e kom bo, kom pas që jafë gjithmonë me pas këtë tatuazh, më ka pëlqy kështu si pamje. Edhe kom shku e kom bo. Edhe Bigu t'ka pëlqyja, e kete që Bigun? Edhe Bigun, po. Ama sësht adin në jarësyje që me thonë për të, se për ato. Po, pyta se dhe të shkon shumë edhe merë shumë vëmendje, edhe në Instagram e kom po që dhe për tatu. Mm-hmm. Ka shumë vëmendje.